Të gjitha pjesët e protestës. Më falë se të duhet ju në presë. Ju thoni se ju jam okay, ta marr. Ju thoni se ishit të gjithë në terren. Po me thënë drejtën çdo ditë nga pak në javën e fundit shikoja çdo ditë televizor Erjon Veliajin dhe nuk pash askënd nga Partia Demokratike, pa dashur të paraqyqoj punën tuaj të mirë në terren. Qëto në denoncime, sepse të gjithë to që thonë jo Bleri, jo 300 euro, jo 500 euro, jo presione akuje, jo policie, janë vetëm qëndrime nga ana e juaj. Ato nuk i kam parë me sytë e mi, siç na kërcënuan gazetaren, por si kam parë nga ana juaj. Nuk kuptove edhe një herë. Nuk kuptove edhe një herë. Thash puna jon ose as pak puna jon. Nga motivet përveç këtyre që se këto janë bërë model tani, nuk ka se kimi ne që 2021 po një tjetër model. Por, që patim në ndryshime 2021 si kur ishte organizur qik më dhe. Ne ngritëm nga tonë ne ato grupe dhe punë që i runim votën natë për natë. Nuk ishte në Rogozhin. Ne vërtet ishim atje, por nuk ishim të instaluar si që ishim të atë pësës. Me të them drejtën kjo pjesë, për ne pëtem, të treja për dhe, o kam për pak ose as pak në drejtim të kësaj. Ta qëmë që me që e që e di këshu, zotin pegam fillim 3 për dhe nga gjithë, por... Realisht, ne duhet me instalur, duhet e kështë marë sërëzisht. Dhe u mendoj që e disa kanë hargjur ata mund, djerës, lek, kalamarve, ka 8 muaj dhe të shkete që i për fushat. Dhe fatikisht e kanë djerë nevojnë pesën dhe ndimë bën tonë. Por të them dhe një gjithë tjetër, nuk negocion me njëri me ne që si me pushtet. E biznesi nuk ofrona si loj shërbimi dhe ata pak biznesi janë është e që ta flamuri që i kanë goditur, i kanë vërë gjoba dhe nga 10 milion lekat, dhe nga 5. Por nuk kanë dashë, kemi dashë një të denoncojmë, që në fillim, por e kanë vetë ata, kanë pas frikë se mu si vjeni gjobë e dytë, ta u theme si që i tërtë, dhe kjo kanë dodur, dhe shkëpore që në pjesë ta union, kemi diskutu këto përgjët, më dhe në shbërë motat, ale ka frikë, kanë pas frikë, sepse duket sigur, do të tremi që dhe biznesmen të tjerë. Nuk negocion, nuk të vjen me njime, nuk troket në derë se duket, u vërë për tishe dje, unë nuk kam parë në njëherë asë qendrën e Tiranës për vitri, ta foluar në atë loj mënyre, si që ishe Rogozhinë dje pas gjedhe. Do parkoje në peqin makinë. Si që e tjerë më të madhë asë luqe, asë Tiranë nuk gje ashtë shumë makina, sa këshinartë nga Tirana dje. E që në ndëri, të shikoje sa e runi këtit nga 6-7 makina. Në dhe debat për mua, do ndryshur skemat bërit zgjede. Nëse është gjunaf, mu vjen keqë për qimin, që ka bërë fushat bukur, vjen keqë për të djemë dhe gjithë njerës të atje, se ka bërë shumë fushat bukur, 8 mënjorëse, por ka dashë shumë dimën tonë. Dhe a theme si qeshë dhe unë këte po bërë ato kritikë dhe për pjesën, ku e fillu nga vetja dhe gjitha të treja bashkë. Ne duhet ishë më shumë prezent ku dherë gjithë njëzë si që ka bërë. Nuk ata i kam bërë, ata në specialista nuk diskutohet kjo pjesë, i kam bërë, kanë sjellë mbi 1000 ca veta, që ju kam prerë biletër e avionit, ja kam bërë 5-600 euro biletër e avionit për disela dhe ditë, dhe ka një brëndë ditës, këto e nështë, po të shikosh tesën e shë gjithë në favor të atyre, pjesë e ma, edhe pjesët tjetër, është e intimidime ose rrida që ka pas nga vete majë. Pra, intimidimi, presjoni, atë e di që kanë bërë, kanë prishur ato balancët në prokuti 5, 6 apo 10 veta që në ka prish balancët për qdo këti. Nuk e se kanë bërë në mas, kanë bërë ato 10, ato që i kanë dërë 300.000 lekë, ato 500.000 lekë, ato 700.000 lekë. Po them, po flitesh, nuk e rrjetë e imaginojët do të shumat, e këpëton, thoshin gjitha të në kalush, sepse nuk kërin do të të ka i fësha. Sinqerisht, bastionit djatë. Pra i vetë mi që rujti, pse? Sot njerëzit, ata nuk ka presionit se ata ishin fund botës me, për kush do vetë ata fund botës me, që të bërë ata, i kalen të janë haresa ta, ka asë rrugë, asë varesa nuk duke që në mesë si pastrojnë asë një vetëm që janë djatë asë gjerë. E vetë mi gjerë, i vetë mi vërë, ndërsa pjesën tjetër, që kanë dalë të quen qytetë, kanë hengë presionit. Noka? Pra, e para është kjo njerë, që nuk është makineri për burë, është makineri, nuk ke që e me bërë. Ka dhe gjithë Tirana, gjithë deputetet, jo deputetet, da ja, kor, që të dushtë të gjithë, s'kishte. Ata e ndjenim të rrisin impresionin, sepse në gjdo ditë që ne venim edhe bënim të takime, të është ore, nuk pushojnë Allah, presionin ma, tufa, makineve, kapele, pa kapele, e këpër, e shë, ditën e djelë nuk e se ka pasë.
incidentat e për kështë marru punët që keni friksuar goxazot i Koreshi.